Hëmë falëndërimet tona të panumër të aqofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të aqofshin bi më të zedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alehi Selam, familin e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm, dhe mbi gjitha ta që e ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, pasi që jemi në hijen e një ditë, kisha me thonë, të veçantë, edhe pse po e caktuar nga njerëzit, mendoj se vërtet është e udhës që t'i flasim 2-3 fjalë rreth kësaj dite, me qujtë fest njerëzore, jo fetare, e cila para disa viteve është zedhë si një datë e veçantë, e që është 23 prilli, dita e djeshme. Besoj se gjithë e dime dhe kemi pas rast, me lexu se qëfar dite logaritet sot në aspektin ndërkombëtar dita e 23 prillit, e që vërtet mendoj se është një ditë që o zgjedhët nga disa të cilët kanë mendu për posasaj se ndoshta të gjitha ditët edhe tjera duhet me qenë ditë festet të asaj që ka synohet me 23 prillin, me gjithate mendoj se nuk ka të keqe kur ndodhin këto data të këtila, kur ndahan ditë të caktuara e të cilat synohet që të mobilizohen masat edhe popujt që vërtet të vetëdijsohen kur është fjala e çështjeve të caktuara të cilat kanë bojnë, kisha me thonë, me njerëzimin barë, e sidomos edhe kjo për çka është fjala, mendoj se ka të bënë me neve muslimant në veçanti. Është fjala pra për ditën botërore të librit. 23 prilli është ndodhët, është gjithë si me qenë si një ditë pak ma e veçantë, edhe pse thash në fillim se ishdash që gjitha ditë e vitit me qenë ditë të librit, edhe ishdash të vërtet që libri me qenë ai që na shoqëron neve gjatë tër vitit, madje kisha me thonë, jo duke u bazu në një moshë të caktuar, por libri edhe leximi nuk ka të bënë pra me moshë të individit, por ka të bënë më shkurt me atë që vërtet, jo rastisht, pra Allahu Xhaleshanuhu e ka dallu pra qenjen njerëzore nga të tjerat, sidomos kur është fjala me leximin, sidomos kur është fjala me librin e me lapsin e këto të cilat e dim fort mirë se sa e sa prej porosive që Allahu Xhaleshanuhu na njofton, që pejgamberi alislam na njofton, e që e dim se sa i jepet rëndësi pra aspektit të leximit e të librit e të lapsit, ati të cilin e din fort mirë se edhe pejgamberi alislam ka njoftu se gjë e parë të cilin Allahu Xhaleshanuhu e ka kriju është lapsi, është penda. Kur e krijoi Allahu Xhaleshanuhu pendën edhe penda i tha edhe i tha mandej shkruaj. Penda e pyeti Allahun dhe tha ja Rabb, madha aktub? Çka të shkruaj? Tha uktub me kadire ma se jekun. Me kadire kulli shein ila jo mil kijame. Tha të shkruaj me një fjalë gjithë shka gjithë do të ndodhë bi idhnila deri në ditën e gjykimit, deri ditën e kiametit. Ma shkurt, vetëm ky hadith që flet për lapsin, se është gjë e parë që Allah e ka kriju e që kuptohet pas ujit edhe arshit të ti që ka argumente dhe ka hadithet të tjera që flasin në këtë aspekt, fletë se shfarënësie pra këtë din, shfarënësie i jep ma shkurt feja islami pra lapsit, shfarënësie i jep aspektit të shkrimit e të librit e leximit e kështu me radhë. E din fort mirë se edhe sa e sa prej ajeteve që Allahu Xhaleshanuhu neve na drejtohet me to, e din fort mirë se madje edhe ajeti i parë apo fjala e parë që i ka zbrit pra njerëzimit në Kur'an është ikra. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Lezon në emër të Zotit tënd i cili ka kriju gjithçka. Çështja pra e ikreit, ky ummet llogaritet se është ummet i ikreit, ummet i leximit, ummet i librit, ummet i lapsit. Prandaj edhe mendoj se e vërtet ndoshta sidomos në këtë rast e ishdasht pak me ju kthyna vetvetes edhe me korrigju veten se si jemi me një fjallë dhe qëfar relacioni kemi ne me lapsin, qëfar relacioni kemi ne me shkrimin, qëfar relacioni kemi ne me leximin, qëfar relacioni kemi ne me librin, këto të cilat mendoj se vërtet, jo rasisht
kanë qenë ato cilat bidh një lahë edhe kanë qenë shkaktare që edhe të ngritën civilizime, shtetrimet të ndryshme, kulturat të ndryshme, të ngritët ma shkurtohet aspekti i njerëzimit, a prej gjendjeve të ndryshme në gjendje shumë të avansuara e kështu me radhë, pa të cilat edhe dje, edhe sot, po edhe nesër nuk do të ndodhin të njëjtat. Dhe prandaj, mendoj se vërtet, ndoshta është temë shumë e gjerë dhe e di se nuk ka mundësi që të trajtohet brenda një hytbe, por ja se është mas e vërtet që ndoshta nga një herë edhe ndo një rast i tillë duhet që t'ja kujtojmë i vetës, po edhe gjithë tjerëve që vërtet duhet na ta përmisojmë pra aspektin e marrëdhënies tonë me leximin, edhe me librin, edhe me shkrimin, e kështu me radhë, e të cilin e dim fort mirë që edhe jo rastisht edhe pejgamberi alislam ka thonë qayyidul ilm bil kitabe. Ka thonë, evidentone me e përkthyë ashtu, apo lidhne me përkthyë me përkthim bukfal, thot lidhne ilmin shkencen me të shkruar, sepse e din fort mirë që fjalët i merr era që thot populli, ndërsa ajo që shkruhet, ajo mbetet, ajo trashigohet, ajo me në fjalë i mrin gjeneratat e i mrin mashkut mileniumet e kështu me radhë, dhe prandaj është e udhës që vërtet, me pas parasysh të edhe sa e sa prej haditheve, prej porosive që i ka porosit pejgamberi sa madje edhe për vet aspektin e haditheve të tij, e dim fort mirë se në fillim të pejgamberllukut pejgamberi alislam i kanë ndaluar sahabët që të shkruajnë hadithet e tij. Por i ka porosit edhe e dim fort mirë që ka zgjedhur një komision të veçantë i cili e ka shkruar Kur'anin, çdo ajet që Allahu xhaleshanuhu i ka zbrit Muhammed alislam e ka pas ekipin e çatipa me quajt apo shkruzve, të cilët i kanë njoftu edhe çdo ajet që vërtet ka zbrit, çdo sure që ka zbrit i ka porosit njërë precize që ta shkruajnë. Dhe nga frika se mos pëndodhë përzirjan mes Kur'anit edhe sunetit, hadithit, pejgamberi alajhi salam në fillim i kanë ndalu sahabët dhe ka thonë mos shkruni hadithe, por mundoni më imbajt men, këto që ka për ju porosis unën nga hadithet. Ndërsa shkrim, vetëm Kur'anin shkruani në këtë kohë. Por kur ka kalu një kohë e që nuk ka ekzistu më rreziki që mos të dalojnë sahabët se qka është fjalë e Allahu xhaleshanuhu, qka është ajet, qka është Kur'an, e qka është hadith, atëherë vjen koha kur e dinë dhët që pejgamberi sa jo vetëm se i porosit që të shkruajnë hadith të ti, po thot, uktu idha samitu minni shejen faktubuhu walau fi ha'it, thot kur të ndëgjonin nga unë diçka që flasë, thot shkruane atë qoftë edhe në muri. Ske në që ka me shkru para veti, atëherë, mos pash askun dhe të shkruaje në muri. Deri në këtë shkallë dhe të ka porosit pejgamberi alajhissalam me aspektin e shkrimit edhe edhim se vërtet, pra edhe Kurani, edhe hadithi, qysh në kohën e pejgamberit alajhissalam, ka ndodhë kjo edhe pse disa mundohen me dalu hadithin se nuk është shkru, edhe pse po, edhe ne nuk pretendojmë se është shkru sikur se Kurani të nësisht. Po është mas e vërtet që hadithi me shumicë në kone pejgamberit alajhissalam është transmitu dhët me në aspektin gojor. Por e dim fort mirë se me kalimin e kohës fillojnë sahabët, qysh prej kohës e Ebu Bekrit, e Omerit, e Osmanit, e kështu me radhë, fillojnë me evidentimin e haditheve edhe shkrimin e përpilimin e librave që e dim mandej mas tyre edhe kur vjen edhe koha e gjasht librave të vërteta që në kutubusit e Buhariu, Muslimi e tjerë, edhe sa e sa prej muhadithinve që vinë pas tyre e që deri sot e dim fort mirë se çfarë rëndësie ka pra qashtja e shkencës të shkruarit edhe të evidentuarit edhe shkenca tona islame e që vërtet mendoj se kur krejt këto i kemi parasysh, mendoj se vërtet ne duhet t'i kthehemi vetë vetes edhe t'a kontrollojmë veten se çfarë relacioni kemi ne me librin, çfarë relacioni kemi ne me leximin, me shkrimin, me lapsin, e kështu me radhë. Krejt këto, po them, t'u e pas parasysh që edhe në aspektin e shkencave të ndryshme, po edhe në aspektin e literaturës islame, për me qenë pak edhe ma konkret edhe ma praktik, ju kësha porosit edhe juve dhe veten, që një nismë që është e kahershme në këtë xhami, e që besaj se jenit njoftun edhe ju maheret, ka qenë nisma e themelimit të një kuranoteke që e kemi themelu dhët në këtë gjami e që është pjesa e majtë dhët e gjamis, e ku ka dosht Allahu Xhaleshanuhu që deri tash për afërsisht 3.000 tituj t'i kemi e me mbi 20.000 egzemplar. Është një bibliotekë apo kuranotekë cilën me doj se vërtet ndoshta është vështirë të gjejmë dikun në vistet tona në Kosovë. Dhe prandaj ju kshaftuë që vërtet mundonu me vizitu, numër i madh i studentëve janë vetëm se tani tu e vizitu, e duke marrë libra për lexim, e cilat e dim dohet se mirën edhe kthehen dy javë kështu me radhë.
ju kështu që ta vizitoni, po në të njëjtën kohë, ta shifni se megjithatë, me gjithë atë se vërtet, e ka marrë formën e një kuranoteke të vërtet, megjithatë ka nevoj ende që ajo të furnizohet me literaturë, të furnizohet me libra, të furnizohet apo edhe të vizitohet edhe më shumë nga student, edhe pse mbi 2500 student deri tash kanë marrë libra, kanë lexuar, kanë kthyer kështu me radhë. Megjithatë ende vazhdon me pas nevojë të madhe që të vizitohet e të mirën libra e të lexohet, po në të njëjtën kohë edhe të përkrahet me libra të tjerë, po edhe kisha meftu ata të cilët kanë mundësi që vërtet edhe në aspektin material me na përkrahet dhe me na ndihmu që vërtet edhe një numër jo i vogël i titujve edhe nga literatura islame, po edhe nga literatura tjetër, që po mundohemi edhe në fusha tjera, disa që ka jenë prej librave bazike, që jenë më të rëndësishme, e për cilat madje edhe kanë nevojë studentët, më mundu që me i siel edhe me i siguru, me i siel në këtë kuranotek. Ju kësha lutë kushtë që ka mundësi, të mundohemi që të kontribuojmë në çfarëdo mënyrë në këtë aspekt, po edhe me këtë inshallah edhe ta dëshmojmë se vërtet jemi ummet i leximit, jemi ummet i librit, jemi ummet i lapsit. Allah inshallah na permision të gjithëve. E kulu qauli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu samiu mujib.